përplasjet e ashpra mes Olta Gixharit, Efit dhe Luizit duke se nuk kishin limit në çdo fjalë që u tha, por ajo që nuk pritej ishte deklarata e Oltës kundrejt produksionit të Big Brother. Unë nuk e di, u shpreh Olta mbrëmjen e sotme se si fitoi Luizi Big Brotherin dhe vazhdoi të mendoj që Luizin e ka mbajtur produksioni brenda. Në atë kohë ka reaguar edhe Efi, e cila shprehur se Luizi e fitoi Big Brotherin sepse e donte gjithë Shqipëria.